أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كيفاش مسيمي إجاشت تك ليبري شرح ثلاثة الأصول داتا اكي مسيمي تشت شتات جمادة الأولى نمية كاترشين تريدة تيت كاتر شكورت دمية شتات مديت يمي تك فاتشة نيزد نانت سي چه كمي ثون بيسا سيبرما شت فيالا إمامت محمد بن عبد الوهاب رحمه الله ndërsa fjalët poshtë kësaj devizës këtu janë shpjegimet e bëra nga Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Thotë Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab i'lam rahimakallahu annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin تعلم ثلاث هذه المسائل والعمل بهن. الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. والدليل قوله تعالى إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، والدليل قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. الثالثة أن الله أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب، والدليل قوله تعالى لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. بس كلونا نيا تيم تيتر بو تيمة توحيدت është nësi teksti
يتسيلي برمبان كتا مسألة تتسيلنا في دون إمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله اعلم تد مسويت دي الله تمشروف سأجد أبليجيم أنه يجب على كل مسلم أجد أبليجيم بجدو مسلمان كرثيمي يجب على كل مسلم دوتوت أجد كيودي توري أجد فرض عين أبليجيم بجدو اندفيد تو أبليجور على كل مسلم ومسلمة مسلمان فكل مكلف جدو كجزيلي أجد أبليجور أكا أبليجيم كتدي توري sepse ai nuk realizon bindjen dhe Allah subhanahu wa ta'ala paralizuar këtë pjesë diturie. Njëriut kër i mungon diturie, më parsore që ti mungoj puna, se nëse nuk e din, si do punoj, kër ai nuk e din si kjo çështje, duhet kështu. Pra mësoj Allahu të më shiroft, anëhu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, ta'alluma thalathi hadhihi al-masail wal 'amalu bihinna. E ka obligim çdo musliman dhe çdo muslimane, pra është ilmun ainiyun, ilmu fardin ainiy. Ala kulli muslimin wa muslimatin. Me çdo musliman dhe muslimane. Ti mësoj wal 'amalu bihinna. Ta'alluma ثلاث هذه المسائل في مسائل تطري مسألة والعمل بهن ذات بروي متى شو جي نسا ألن يريو كتا دي توري ذا بيناتا باسوين الجهلت أي كران نباسوين الجهلت نباسويات الجهلت ما دي برشكاكس أي كالون دتور نبار فعلم مسوين أنه لا إله إلا الله الأولى أن الله خلقنا أكرن ديتور إمامي أن الله خلقنا ورزقنا كيوش مسألة بار شاء الله سبحانه وتعالى نكا كريورنا ورزقنا ذا الله سبحانه وتعالى اشتايك نفرنزون فنكا كريور نك نكا لن مكوت نكا فرنزور الله سبحانه وتعالى ولم يتركنا هملا ذا نكا نكا لن با pa obligime, pa detyra, pa një qëllim, bel, arsela i lejna rasule, nuk në kalon pa, të pa kontroluar, të lirë me kuptimin, të pa orientuar. Ama njëri u në këtë jetë është i lirë, për menësha e feljumin, për menësha e felekfur, aji që do të besoj, beson, aji që nuk do të besoj në këtë jetë, aji është i lirë të zgjeli, ndërsa në jetën tjetër të t'japi llogari për zgjedhjen që ka bërë. ولم يتركنا هملا نكنا كلام فدرغور برا تدرغور بل ارسل الينا رسولا كدرغور تكن تدرغور فمن اطاعه دخل الجنه اي شيء بيندت كتي تدرغوريت دخل الجنه هي ان الجنه اشت كوشتزور م بيندين داي تدرغوريت الله نسى اي بيندن نيرز تدرغوريت الله صلى الله عليه وسلم اتا هين الجنه o me nasahu dhe khalenar. A i që e kundërshton rrugën e të dërguarit Allahut, a i hynë në zjarë. O dalilu qëvluhu ta'ala, argumenti për të është fjallë Allahut Azza wa Jal, inna arselna ilajkum rasulen, shahiden alajkum, kama arselna ila Fir'aun rasula, fa asra Fir'aun rasula, fa akadnahu akhdan wa bila. Inna arselna ileikum rasulen, ne kemi dërguar të kjo të dërguar, shahiden aleikum, dëshmuës mbiu, pra i dërguar e Allahut, kur vjen të kënjerëzit, vjen mubellig anilla, njofton shpadhe nga Allahut subhanu wa ta'ala dhe imson njerëzit, i tregon rrugën e drejtsis dhe rrugën e humbjes. I tregon atyre se cilat janë obligimet e tyre, dhe dëshmonë, gjendjen për gjendjen e tyre. Nësa ata e pasojnë, e besojnë, ajo është për ta. Nësa ata nuk e pasojnë, nuk e besojnë, nuk ndjekin rrugën e ti, atëherë nuk i shpëtojnë kësajt dëshmije, kësajt vërtete, e cila është realizuar, është ngretur mbi të argumenti, edhe nëse refuzojnë bindjen, atëherë
marrin një fund të hidhur. Kema arselna ila firaun rasula. Siç ne dërguam edhe tek firauni të dërguar. Arselna ila firaun rasula. Allahu azza wa jall tek firauni i cili tha ana rabbukum al-a'la, dërgoi Allahu subhanahu wa ta'ala tek firauni rasula. Të dërguar. Musa wa Harun. Edhe Musa edhe Harun. Fa'asa firaun ar-rasul. Që edhe ju ta keni të qartë, njerëzit ta keni të qartë se si është çështja, se në tek çdo popull ka dërguar Allahu azza wa jall të dërguar, edhe tek Firauni ka dërguar të dërguar. Ama Firauni nuk e besoi dhe nuk e pasoi rrugën e pejgamberit të dërguar tek ai. Fa'asa Firaunu ar-rasul. Firauni e kundërshtoi rasulin, rrugën e rasulit nuk e ndoqi, e kundërshtoi, e refuzoi atë. Fa'akhadnahu akhdhan wa bila. فأخذناه ده نه امورم ده كيو فأخذناه نه امورم كبتيمين اندرشكوه مده إن أخذ ربك شديد فرا قدیت يا اندرشكيمي زودت اندرشتي أشتر أخذ أشت مكبتيمين اندرشكيم أخذناه نه اندرشكوه مده اندرشكيم تأشتر فأخذناه أخذا وبيلا Si pasoj e qëfar, fa asa Firaun në Rasul, sepse Firaunin nuk i bindi. Kjo është, kjo ajet kuranor është argumenti, anë Allah e khalakana, do të cilë argumentet, Shekhu Themini, Rahimullah, do të rëndisi në shpjegimin e ti, anë Allah e khalakana, wa razakana, në ka kryuar ne, në e priskun ne, walam jetruk në hemelen, nuk në kalon më katë, بل أرسل إلينا رسولا كدرغور تكنات تدرغور فمن أطاعه دخل الجنة كوشي بين ذاته هن جنة ومن عصاه دخل النار كوشي كون دشتون هن زيار ذا كيوش تارغومنتي نغا فيال الله سبحانه وتعالى كام دوشي سي كيو بيس كيوش مسألة أبانا تو تري مسألة كي دوه جزو مسلمان ذا مسلمان تدي سي تيشي نتو مسألة تري مسألة أبارا Dhe këto tre mesele, kjo e para për tyne, është pa më dyshje obligim taj çdo muslimani dhe muslimane ta mësojnë. Njerëzit që nuk e mësojnë tauhidin Allahu subhanahu wa taala, mësojnë diçka tjetër dhe lejnë obligimin më madhor dhe më parsor dhe më kryesor, i godet ata rezultati i ignorancës tyre. Binë në shirk, binë në dhalal, marrin hidhrimin Allahu subhanahu wa taala. Bëhen preh e gjdo të keqe. Sepse nuk ka mbrojtje për ta. Për shkak se dituria e cila pasohet me pun, është mbrojtje. Pelejën Allah subhanu da. Kthejemi të fjarët e Shekhu Theminit, Rahimahullah. Wa dalilu dhalika, دليل ذلك كيو ذلك كثهت أن الله خلقنا يا كو كان يشيك دو ودليل ذلك أعني كان برشلين أن الله خلقنا را أرغمينتي بركتا ذا كان برشلين بركتا شا الله برناكا كريور نه بركتا پو فلاسين كوين أرغمينتت دو تدين دو تسا أرغمينتت أن الله خلقنا يان سمعي وعقلي ودليل ذلك أعني أن الله خلقنا سمعي وعقلي. Argumentet me të cilat argumentohemi se Allahu Azza wa Jalla na ka krijuar janë semaiun. Çfarë kemi për qëllim? Çfarë kiet për qëllim semaiun? Semaiun, pra min al-adillati ash-shar'iyya, nga argumentet vetara min al-kitabi was-sunna. Ha? Dhe kuptimi selef. Kjo është semaiun, yani tasma'uhu, ha, nga argumentet vetara. Kjo është semaiun. Wa aqliyun, dhe argument i cili nuk refuzohet logikisht dhe është bindje e cila nuk kundërshtohet nga ana logjike. Amma sam'iyyu fa kathirun, argumentet sam'ie për argumentet vetare dëshmuese se Allahu azza wa jalla ka krijuar ne janë të shumta. Sa njerëz kanë aftësi që t'ia shtojnë njerëzve këtë meselë. Kjo është meseleja më kryesore. Nga këtu fillon njeriu të rrisë dashurinë e tij për krijuesin. Kur të ketë bindje yakin
يقين تبلور ذن باستك سيقين اي بونون سو الله عز وجل لك اكيور الله يفوني زن نوك اكا سيال مكات نت الدنيا بكا ني جلدين نسو تيكي عوصي تشفيقوش نيرز وكتا بيس كيو اشتا بيست مكوشة الإسلامين كيو اشت جلدين تشفيقون نيريو تشكي بربارا جلدين اعارس تينو كتير është shumë diturie e domozoshme, është diturie më parsore, dhe duke qenë e til, është më e bukra, duke qenë e til, është më e vleshme, diturie të tauhidit. Ama sem'iu, fa kathir, argumentet nga Kurani, nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, janë të shumëta, të cilat me to argumentohemi se Allahu azza wa jalla ka krijuar ne, janë të shumëta. Wa minhu qawluhu azza wa jall, nga këto argumente është fjalë Allahu subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi khalaqakum min tinin ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون هو الذي خلقكم أي الله سبحانه وتعالى أشتئي تليو كاكريو وريو من طين طيني أش بالتا بالتا ني كالونتك آيات الكرانور دي جيم disa herë përmendet turab, si që është të kajti më poshtë, disa herë shumë salsal, ndë një i cili nuk ka diturin e duhur, i duket sikur këto flasin për çështje të ndryshme ose ka ndë një kundërshtim. Tani jemi krijuar nga balta, apo jemi krijuar nga dheu, apo jemi krijuar nga salsali. الله سبحانه وتعالى هو الذي خلقكم اشتهي تيلي يكا كريواريو من طينين كيو نكون درستان چه نهيمي كريوار من تراب نه دهو دهو پاسي اشتوهت اتي اوي چفار بهت طينون پاسي كيو طيني بالتا لهت تثاهت بهت چفار سلسال كراي ثاهت ده اشت نه اين voz e bosht mrena bëhet salsalun kel fakhar me kuptim që nëse ti e godet ai ka një pingull se është bosht mrena a bin këto gjëra në kundërshtim përkundrazi të gjitha këto argumente të shtojnë ty sqarim bejan fi marahil khalq al insan al awwal adam alayhi salam tregojnë sqarime për fazat e krijimit të njeriu të par Ademit alayhi salam. Turab, tin, salsal, salsal kel fakhar, min hama in masnun, hama el masnun, enzim ose si balt e cila ka një erë të keqe. Ashtu ajo quhet hama in masnun. Enzir Kjo është origjina e njeriu. Thumë antum basharun tantashurun më pas. Shpërndahen njerëz. Allahu subhanahu wa taala e krijoi Ademin min turab. Dhe më pas min ma'in mahin, nga uji i cili është i neveritshëm për njerëzit. Pastaj nga e gjen njeriu të drejtën yatakabbar, ha, të bëhet mutakabbir. Me ndimal, kënar në të pa drejt, huë lëdhi khalaka, ku min tini, është aji, Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili ju ka kryur ju nga balta, thumë me padha e gjelen, dhe ka caktuar një e gjel, një kufi i caktuar për jetën tue në këtë tokë, po edhe gjë njëri ka e gjelin e vetë, po ama edhe kjo jeta që ne jetojmë, ka e gjelin e vetë, وأجل مسمى عنده ذا الله عز وجل كان كتكتور ش كيو بوتا ني ني كورتين باروي اجل ني كتكتور دو ماري فوند pra është krijuar njeriu ka xhelin e vet po edhe kjo jeta të cilën ne jetojmë në këtë dynja ka xhelin e saj thumë antum tamtarun por ju njerëz njerëzit jo besimtar tamtarun yani të shukun keni dyshim për këtë të vërtetë وقوله جلاله تعالى الله عز وجل ولقد خلقناكم ثم صورناكم ne ju kemi krijuar thot Allahu azza wa jall dhe ju kemi dhën pamje
Diku se, pse thot Allahu ne e kemi krijuar? Pse nuk thot un kam krijuar? Kjo në gjuhën arabe është e papranueshme që ta kushtozosh kuptimin në të formë. Kjo është mimbabi ta'dhim, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala është khaliku kulli shej. Ka kriju i Allahu azza wa jalla krijesat të gjitha i vetëm dhe pa shok. Sot shohim krijesa të dobta e arrogante kur bëjnë diçka ne e kemi bërë. Ne e kemi bërë. Dhe përkundërzi, nëse shprehesh në formë tjetër, ndihet i ofenduar. Walaqad khalaqnakum, ne ju kemi krijuar ju thotë Allahu. Dhe këtu nuk ka argument për askënd i cili hedh dyshime. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allahu ju ka krijuar ju, ha? Dhe atë çka ju e veproni. Hadha khalqullah. Kjo është ajo që Allahu azza wa jalla ka krijuar. Fa'aruni ma da khalaqa alladhina min duni. Më tregoni çfarë kanë krijuar të tjerë. Përveç Allahu subhanahu azza. Kjo nuk ka logjik të kapën disa njerëz në këto terma. Wa laqad khalaqnakum, ne ju kemi krijuar ju. Thumma sawwarnakum, dhe ju kemi dhënë pamje. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala kur e ka krijuar tasviri, dhënia e pamjes së formës, siç ishte tek njeriu i parë, pra Allahu azza wa jalla gjithashtu edhe fëmijës në barku në nënës së tij i jep formën. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allahu azza wa jalla është ai që i jep ju pamjet në mitrat e nënave të juaja, siç don ai subhanahu wa taala. Edhe Ademin alayhi Allahu subhanahu wa taala Ademin alayhi salam kur e krijoi tuluhu fi sama'i 60 dhira'an, e krijoi pra 60 krah lartësia lart, në pra gjatësia e tij, e krijoi dhe më pas ashtu siç ishte, Allahu subhanahu wa taala kur e caktoi i futi shpirtin dhe u bë krijesë me shpirt. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ. Ne kemi krijuar njeriu nga min salsal, pra balta e thatë, e cila është tharë. Min hamain masnun, baltë e cila ka marrë pra ngjyrë të zezë ose që themi ka atë aromën e keqe. Wa min ayatihi an khalaqakum, nga kuptimet e dhëna, ky kuptimi i dhënë është nga Abdullah ibn Abbasi, e dhënë huwa turabu al-mubtallu al-muntin, është dheu i cili është i lagët dhe ka erë të keqe. Wa laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Se dikush më thotë, po pse duhet këtë këtë kuptim dhe pse Allahu subhanahu wa ta'ala bën çdo doj dhe krijon çdo doj Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe s'ka pse të ketë ndonjë habi se edhe nga ajo çka njerëzit sot e dinë, ha, mi ma i mehim që krijohet njeriu nga uji i nevëritshëm, edhe ajo gjë e nevëritshme është dhe era e saj është e padurueshme. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin, dhe nga argumentet treguese për Allahun subhanahu wa ta'ala, an khalaqakum min turabin, është argumenti që Allahu azza wa jalla ju krijoi nga dheu. Thumma idha antum basharun tantashirun, dhe më pas ju njerëz shtoheni, pra si shtohen njerëzit. Allahu subhanahu wa ta'ala bën çdo doj subhanahu wa ta'ala. E krijoi Ademin alayhi salam pa nën, pa baba, min at-turab, nga dheu. Ndërsa nga një brinj e Ademit alayhi salam krijoi Allahu azza wa jall Hawan, femrën e parë.
dhe e treta nga ato të dy kryo Allah subhanahu wa ta'ala shumë njerës meshkuj e femra pa nën pa baba me origjin nga një mashkull pa një femër si ishte çështja e Hawas nga nëna dhe babai Adami dhe Hawa ndërsa Isa alayhi salam e krijoi vetëm nga nëna pa baba yakhluqu ma yasha krijon Allahu subhanahu wa taala çdo do biyadihi al-amr në dorën e tij është gjithçka kalon në një fush e shohim s'ka asgjë Sahara kanon pas një farkohe një muaj dy muaj e shikon bari deri në brez përse i den këto gjëra gjatë gjithë jetës njeriu e shikon fuqinë Allah subhanahu wa taala rreth e qark në jetën e tij por pakica janë ata të cilët meditojnë dhe e kuptojnë që kjo është ajo çka Allahu azza wa jalla krijon dhe ajo që Allahu azza wa jalla ka në dorën e tij dhe se çdo gjë i nënshtrohet ligjit Allahu subhanahu wa taala. Thumma antum basharun tantashirun. Njeriu i parë u krijuar nga balta dhe më pas u shtuar njerëzit. Ashtu siç do thotë e dinë të gjithë. Khalaqa al-insana min salsalin kal fakhar. E krijoi njeriu nga jo balta e thatë që nëse goditet ka atë tingullin e saj, siç është një verb. Allahu khaliku kulli shay. Allahu është krijuesi i gjithçka. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allahu ju ka krijuar ju dhe atë që ju veproni. Wa qawluhu wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Nuk i kam krijuar xhindët dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë. Ky është qëllimi i ardhes së tyre në këtë jetë. Ila ghayri dhalika min al-ayat ashum ayat al-tiyah. Amma ad-dalil al-aqli, ndërsa argumenti logjik. Ala anna Allah khalaqana faqad ja'at al-isharatu ilayhi fi qawlihi ta'ala. Ka ardh drejtimi, orientimi tek argumenti logjik në fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjëra të cila tregon se nuk ka pengesë nëse përdoren këto argumente logjike, të cilat janë të aprovuara, të cilat janë të lejuara në fenë Allahut subhanahu wa ta'ala. Ajet kuranor mban argumentin logjik dhe tregon Allahu subhanahu wa ta'ala këtë të vërtet të pakundërshtueshme. Ku parashtrohen tre mundësi për ardhen në njeriu në këtë jetë. Tre mundësi. Nëse njeriu ulet dhe mediton, duhet t'i japi përgjigje për një nga të tre. Am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun. Janë krijuar nga asgjë? Njeriu s'ka qenë përpara. Para se të vi njeriu, çfarë ishte njeriu? Asgjë, Adam. Atëherë për te se njeriu si ishte asgjë, asgjë s'mund të bëj diçka. Se el Adamu la ya'ti bi shay. Nuk bën diçka. Asgjëja. Am khuliqu min ghayri shay'in? Këta njerëz ose sipas atyre pa që të cilë nuk besojnë ose janë kriju nga asgjë, pra që i bjen rastësisht asudve, edhe në qoftë se dikush mendon se është krijuar rastësisht sudve. Sudve, rastësisht. Nuk ka se si të jetë kjo krijesë, kaq e përkryer, kur origjina e saj nuk është e përkryer. Cila është origjina? Origjina për atë që ka po flasim dilemë. Ti po thu, ose ai që thotë se origjina është e sudve, rastësia. Si ka mundësi të jetë kaq e përkryer kjo krijesë ku origjina e saj nuk është kaq e përkryer. Dhe kjo origjinë e papërkryer të dali një gjë e plot, mund të dhamë, e sistemuar sakt. Se nuk shikohet një formë e rregullt të kusht tek sutve rastësia.
janë krijuar nga asgjë ose mundësia tjetër em humul khalikun ose kanë krijuar veten e tyre. Dhe njeriu e ka të qartë që ai nuk ka krijuar veten e tij. Se e ka të qartë se nuk e ka diçka të tillë në dorë, as nuk krijon dot as jetën e tij se ka në dorë. Atëherë është ajo e cila është e vërteta. Përsa Allahu subhanahu wa taala khaliquhu. Është krijuar si tyre. Fa inna al-insana lam yakhluq nafsahu. Njeriu nuk e ka krijuar veten e tij. Li'annahu qabla wujudihi adam, sepse njeriu para se të gjendet ishte asgjë. Wal adamu laysa bi shay. Ademi hiçi s'është asgjë. وما ليس بشيء لا يوجد شيئا ايو چه سشت ازجه نوك مود بي دو ديچكا ولم يخلقه ابوه ولا امه ولا احد من الخلق نوك كا كريوار اته باباي تي apo نانا تي نوك كا كريوار اته اس كوش nga krijesat ولم يكن لياتي صدفه بدون موجد ده نوك كاسه سي تفي راستسيست با اسيل نو كوتيت ديكوش لأن كل حادث لابد له من محدث çdo gjë e krijuar e ndodhur e vepruar ka një veprues ka krijues ولأن وجود هذه المخلوقات على هذا النظام البديع والتناسق المتآلف يمنع منعا باتا أن يكون صدفة sepse ekzistenca këtyre krijesave në këtë sistem të përkryer në këtë lidhje të plotë ndalon ndalim absolut që të jep ekzistenca tyre rastësisht. Idhil mawjudu sudfatan laysa ala nizamin fi asli wujudihi fa kayfa yakunu muntaziman hala baqaihi wa tatawurihi. Sepse gjëja e cila na pas ka ndodhur rastësisht nuk është i sistemuar në origjinën e tij, e si mund të jetë i sistemuar në ekzistencën e tij më pas apo në rritjen e tij në vazhdim. فتعين بهذا ان يكون الخالق هو الله وحده كسوچ obligohet me te qe krijuesi esh Allahu azza wa jall i vetem dhe pashok fala khaliqa wala amira illa Allah nuka krijues e urdhrues qe urdhri i tij esh ne çdo çështje illa Allah veç Allah subhanahu wa taala qala Allahu taala fa Allahu azza wa jall ana lahu al-khalq wal amr Allahu subhanahu wa ta'ala e ka khalkun krijimin në dorë, wal amr dhe çështjen dhe urdhrin e gjithë çështja i takon Allahut subhanahu wa ta'ala. Walam ya'lam walam yu'lam an ahadan walam yu'lam an ahadan min al-khalq ankara rububiyyat Allah subhanahu wa ta'ala illa ala wajhi al-mukabarati kama hasala min fir'aun. Nuk dihet se dikush dhe njerëzit ta ketë mohuar tauhidin rububie. Pra që Allahu Azza wa Jalla është krijues, furnizues, dhe se në dorën e tij është gjithçka, vetëm nëse ka ardhur në formë mendjemallësie, refuzim, siç ndodhi tek historia e Firaunit. Wa indama sami'a Jubair ibn Mut'im Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u surat at-Tur, Jubair ibn Mut'im radiyallahu ta'ala anhu adejoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të lexonte surën Tur dhe kur arriti tek ajeti kuranor am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun kur ka dëgjuar fjalën e Allahut azza wa jall am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun jan krijuar nga asgjë apo ata janë krijues apo kanë krijuar qiell dhe tokën bel la yuqinun kanë nuk e kanë bindjen nuk e kanë besimin ama indahum khaza'in rabbik apo kanë furnizimet e Zotit tënd i kanë në duar am humul musaytirun apo ata e zotrojnë çështjen ka o kana Jubair ibn Mut'im yawma idhin mushrikan Jubair ibn Mut'im në atë kohë, kur dhe gjoj të ahetit kuranor, kuranor ishte mushrik. Fëkale dhe tha, kada
قلبي أن يطير، وذلك أول ما وقر الإيمان في قلبي. فكاتي ثت تمديل تبرا زمرا كهروي تمفطرون تزمرا لكيو إيشتا كيو إيشتا مومنتي بار كورمرا بسيمي برا نزمرا. Nuk në mjafton më shumë kohën se sa kaq, ndalohemi këtu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.